Fshin bota. Faleminderit. Shumë faleminderit. Veç na i bën hallall këto. Faleminderit. Po ja çona tona nuk janë sikur tu, ata ma na kryen punë. Ki ka një par po ja çona kushtojnë 35.000 euro. E shkova një ditë musafir të ki, kur i shoh gjysa podrumit e mush me zushika. Thash o besha, po don mi pastru me këto po ja çona pi harami çka i ke bon, po be bon shta du, tha këto. Qysh, ta me thonë ta një zeqati jo, ta zeqati tjetër. Po çka thash për Bajram me na i prun te xhamia e me shlu e Kur'an e ilahia. Edhe e boni qashtu si burrat na i ka pru e ta mushëm ballkonin e xhamisë aty me zushnik, si diku shlu një parë ka Radishani, deri në Radishan zoni shkoj ka atje. Edhe një parë knena ka diskotekat e pazarit, e tek të në qendër aty kishin shku, inshallah Zoti i shpërblen e se harron këtë zanat me ne pru apet për Bajramin tjetër, që shka i ka mushën gjatë verës, gjatë sezonës, apo kupton, që mi bo temis pak.